Së vini në Adios CNN, nisim në këto moment editarin informativ të mezitës për të përcjellë tek ju në 3 orët në vijim zhvillimet kryesore. Adios CNN ka zbardhur debatet që po ndodhin këtë të martë në konferencën e kryetarëve, ku po diskutohet mandati ish-ministre Solta Gjaçka. Gazmend Bardhi u drejtua Spiropali duke i thënë se si krye parlamentare ka hedhur në erë gjykatën kushtetuese. Mëteja i tha se votimi ka qenë orientuar në parlament. Ishte orientuar grisja e vendimeve dhe shkelmimi gjykatës kushtetuese. Po e përsëris, po minoni bashkëtesën me opozitën. Opozita është drejtuar drejtësisë e ju nuk pyesni për vendime, tha Bardhi. Ndërkohë Niko Peleshi është presër zbatuar vendimi kushtetuese, sa i tha se një opinion nga Komisioni Venecia do t'i vlejë të gjithëve, sidomos në një situatë konflikti mes dy të drejtave, diskrecionit të deputetëve për të shprehur vullnetin e tyre të lirë në seancë dhe detyrimit për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Për deputeten Jurida Tabaku, ky është një diskutim i cili është duke u zhvilluar për një precedent të gabuar dhe jo për emrin e një deputeti. Dhe ne do të qëndrojmë tek politika, aktualiteti politik dhe tek zhvillimet që vijnë edhe nga opozita, por një opinion sigurisht edhe për çështjen e mandatit të zonjës Gjaçka do t'i marrim deputetit Arbia Galliu që na bashkohet sot në studio. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Ta nisim një herë me atë se çfarë po ndodh me zonjën Gjaçka. Si e keni parë ju edhe votimin, se socialistët thonë që jemi të paqartë për çfarë? Nëse do t'i ktheheni arshivës suaj, do të shikoni që Olta Gjaçkën i pari që e ka denoncuar publikisht kam qenë unë, sepse vendi i toka ku shbër abuzimi ndodhet në, le të themi, në zonën time elektorale, dhe që atëre ka patur një kalvar qoftë denoncimesh nga ana ime, por dhe Partia Demokratike në atë periudhë, dhe nga ana tjetër, si kurse ka ndodhur ndonjë me shumicën e drejtuzve të lartë Partisë Demokratike që janë marrë në mbrojtje për një periudhë kohe, kështu po ndodhe me Olta Gjaçkën, në optikën time, sistemi drejtësisë dhe drejtësia ka folur dhe do duhet të zbatohet një vendim i gjykatës kushtetuese. Ky është një precedent i cili në fund të ditës minon demokracinë, rrëzon ekzistencën e një shteti demokratik, ku ka institucione, ku ka, po themi, ka parlament, por ka dhe gjykatë kushtetuese, që ka detyron këtë institucion të zbatoj dhe jo të interpretoj vendimet e gjykatës. Unë e shoh të pa precedent të situatë. Se ju në loj Venecia, në vendimin tënë, se Peleshi dhe do të shërbej precedent për çdo vendim gjykatës kushtetuese në të ardhme. Po së mund të shko artifica juridike, mund të gjendem pa fund. Unë nuk jam jurist që të them këtë apo atë. Jo, po, çdo vendim të gjykatës kushtetuese tani do të qëmë në Venecia. Por nga pikpamja politike, kjo majorancë mundohet të zjasi dënimin përfundimtar, jo vetëm të rastin e Olta Gjaçkës se ka të bëjë me mandatin e saj, por të gjithë administratës së saj e cila është e akuzuar për korrupsion apo vepra tjera penale. Nuk hidhen në rrugë ata të cilët nuk i interesojnë më kësaj qeverie dhe kryeministrit, pra ata të cilët nuk i intereson janë pikrisht individet që kanë ngrënë mollë dhe dardha mbas shpinës së kryeministrit, dhe ata cilët janë në marrëdhënie ndoshta më të ngushtë apo dinë ndonjë gjë më tepër, patjetër që merren në mbrojtje, sikurse është rasti që po flasim. Për mua është e pa precedent që të vijosh në mënyrë procedurale zgjatjen e një vendimi të gjykatës kushtetuese. Për kundrazi, zonja Gjaçka do duhet vetë të ofrohej dhe të shkonte në linjë drejtësisë duke bërë transparencë, por edhe duke qenë... Nëse nuk ishte asgjë për të fshehur, mund ta kërkonte edhe vetë. Gaboj apo e kuptova sa pak më parë kur thatë si që është dhe në mbrojtje disa deputetëve të Partisë Demokratike, për ndodhe me zonjën Gjaçka? Demokratike nuk e përmendura, por më flisja për deputetët që apo deputetë funksionarë të kësaj administrate, të cilët kanë mbrojtë caktuar nga kryeministri apo nga qeveria. Në momentin që nuk duhen, këta flakën në rrugë. Dakor. Ndalemi pak tek çështja e ditës, edhe pse një mendim pas pak dua të marrë edhe për çështjen e pensioneve. Arbia Galliu largohet nga grupi Bashës, i bashkohet një grupimi, një projekti, një lëvizje të re politike bashkë me disa të tjerë. Titratuaja, gjë që nuk do ta quaja korrekte, pse? Sepse unë nuk kam ikur nga asnjë grupim dhe të jem bashkohet një grupim të caktuar. Pse? Sepse me marrin e vendimit të gjykatës apelit ku vula tashmi kalon zyrtarisht grupit të rithemelimit, pra Parti Demokratik do të quhet ai grupim,
ndaj të cilit unë jam shkëputur përfundimisht për arsye të cilat i kam thënë, por i rithem, unë besoj që një person me njollën non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, apo dhe me probleme me drejtsinë shqiptare, nuk mund të jetë ai që të udhëheqi opozitën. Dhe në këtë kontekst unë jam shkëputur nga flasim për çështje parimore. Dhe, por keni thënë që do shkoj atje ku do të jetë vula dhe logo e PD-s? Jo, absolutisht. Më gjen një sekuencë apo këtë fjalë time. Okay, jo, po ju pyes. Dhe kjo do më bënte të paparim. Pse? Sepse vula dhe logo janë të rëndësishme, por nëse mua më ndajnë parimet, nuk mundet të shkoj aty ku ne nuk u ndam për vul dhe për logo. Ata të cilët nxjerrin vulën dhe logo, ndoshta kanë sikletë të thonë një të vërtetë. Unë jam darë për arsye parimore. Unë besoj që strategjia apo marrëdhënia me aleatët tanë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe apo Bashkimi Evropian, është shumë e rëndësishme se sa tekat individuale të personave të caktuar. Ndaj kam zgjedhur këtë qëndrim. Në momentin kur kjo vulë kaloi tek rithemelimi, unë bëra aktin tim duke u larguar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, sepse nuk mund të jem pjesë asaj të cilës unë kam kontestuar. Okay. Këtë gjë bën dhe kolegët mi, zoti Alibeaj, zonja Atshka, apo disa kolegët e tjerë cilët nuk janë pjesë e grupit, por për artifica parlamentare kanë qenë grupe tjera si tek PDU-ja apo në grupe tjera. Dhe me thëmë, kjo qëndrimi juaj ju bashkojt dhe me pjesën tjetër të kolegëve. Pa tjetër. Pra, ne, ta qëmë Partia Demokratike zyrtare deri në atë ko, u shpërbë. Pra, nuk eksiston dhe më. Kishte tre dhe ka tre alternativa. Një alternativ ishte të shkonim tek grupi rithemelimit, një alternativ tjetër ishte dhe është të krijojmë diçka të re për të vijuar këtë betejë dhe për të mbajtur këta individ që ne na kanë mbështetur në këtë periudhë kohe. Dhe një alternativ tjetër është të shkojmë në shtëpi. Unë kam zgjedhur të vazhdoj këtë betejë. Kam zgjedhur të vazhdoj këtë betejë së bashku me kolegët mi. Pastaj gjithsecili bën llogaritë e tija në kuptimin së pari parimor, së dyti në funksion të elektoratit që përfaqëson. Ju i keni bërë këtë llogari? Patjetër. Llogaritë janë shumë thjeshta. Do të vijoj të mbështes atë grupim që ishte kundër dhe është kundër kësaj klase politike të vjetër në mendësi dhe nuk flasim në moshë, por në mendësi. Një klasë politike e cila lufton sistemin e drejtësisë, një klasë politike e cila mbyll listat. Dini sa më lejo të them që ne me një pjesë të mirë të deputetëve të opozitës na bashkojnë dy gjëra. E para, lufta kundër kësaj qeverie, ose do duhet na bashkojnë dy gjëra. Lufta kundër kësaj qeverie të korruptuar dhe së dyti lufta kundër autokracisë që ka krijuar Edi Rama në këtë lloj modeli qeverisë që ai po jep. Por na ndajnë thelbësisht tre gjëra tjera. Një, mbështetja e sistemit drejtësisë, sidomos SPAK-i GJKKO, që unë e mbështes dhe ky grupim e mbështet. Mbështetja ndaj aleatëve tanë strategjik dhe mbi të gjitha një kod zgjedhor me lista të hapura ku janë qytetarët ata cilët zgjedhin deputetin. Një pjesë e mirë e kolegëve, të cilët kanë shkuar tashmë te Partia Demokratike, e sulmojnë SPAK-un duke shkuar para godinës vete duke bërë protesta.